Atëherë, Kali I Skënderbeut. Aty është femër apo është mashkull? Kali? Po. I Skënderbeut? Po. Mashkull është. Po ku ke parë ti? Ku kam parë? Shifa, po. Ku Kali? Ja, ja ty. Unë tash I nuk I shikoj poshtë. O zot, I shikoj ato. O zot, unë të thash mashkull. Çek. Mashkull. Tuj, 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 tuj. Po nga I dallove që është mashkull? Edhe mund të jetë edhe femër, po unë çfarë shofo se Skënderbeu e merr mashkull në luftë, nuk e merr femër. Po, kali femër si quhet? Ë? Kali femër si quhet? Bel. Bel, bravo, gjetë. Ti tani. Kali Skënderbeu, të është femër apo është mashkull? Gjë më valla, edhe femër me qenë një punë e bën një soj. Edhe mashkull po një punë e bën një lloj, po o di që janë mashkull se I duken tope tope papagalla nga poshtë. Nuk I duhet të nuk I duhet nga lart. O papagalli, ty ta kalli, o mo jarani. Ajo është mashkull, sepse bishtën e I përnaka, mas I duken puplat, se pa ngriti bishtën, dhe ti dalin në letët, se edhe dhia zje, bishtë e përpjet gjithmonë. Po dhia, pëse ma bishtë në lartë? Se do të provokoj, se mos I vi në një më I mirë, edhe I shion më shumë. Dhe shuria ma përsa. Për në ma dhia bishtë e përpjet, që ti shkën të sipt mrapa, se thotë, hama thotë, notë për notë horë fasule me lëngë pule. Pa këtën të kapin në një aran nga lartë, se se nga poshtë e kapa, po të kapin një tjetë nga lartë. Përna, dhe Kali Skënderbeut nuk e mërë do të femër, sepse provokoj Skënderbeun. Se do të luftoj. Se do provokoj nga Kali e? Po nga Kali provokohet. Kujdje. Se nuk I vete luftoj në barë kura femër. Kura mashku nuk ka qatë bëjt se frenohet, thash mashku. Po pra, ja kjo pytja është, femër nuk është. Ate mashku të pashtu, të shi nuk e tim se të shfarë ka përë. Po mund të ishte dhe indërmjetëm, apo ja? Po, sepse provokon gjithmonë, edhe ti me një tuf me quna, ti nuk di se kujtja unë lështyri më para. Zikus të të mari, maj, apo ashtu të të mari gjithë prije. Për në nësë këtë për luftë, kur ka qenë me shpatë, që luftate e merde gjithmonë, I herë femri, I herë mashkët, a të dojtë, o zotë në arujë. Po që ti isha femri se më provokon, dhëtë, gjithmonë ngrit ka lëri misri të lartë, po të pari, ullë mërë zotë I herë poshtë, Për shëndet gjithë punoj si që punon buri, dhe I them që e dua shumë dhe familjen e ti veçanti, e gjitha ta që e rethen dhe e dua. Edhe shoqëria që e rethon në gardën ku punon. Roft e dirama, fitore dhe për shëndetje. Qa punë e bën buri? Buri ime, gardis. Bravo. Në du për shëndet gjithë fansat e popkollit. Ashtë edhe. Të ka bërë një këmë të? Më ka bërë. Si ka jo kënga? Hajde ti të genti, hajde ti të genti. Genti pas ka imen? E përshëndinjat, genti. E përshëndesin genti. Lila, lila, lila. Gjithë fansa e këtë kornit, ato që në respektën edhe në I respektën nga lartë. Në shumë, si do mës ty veçatarit për respektoj është shumë. Përshëndesin dhe gardën e Republikës që punam të rritë. Dhe edhe këtë djarë. Dhe veçan ti shokun ti me të ngush afrim kajtazë. Që është edhe shoku burit, apo jo? Po, kam shok të ngusht, ato. Buri janë dësh, shoku... Po, shoshe ka buri? Ja, veç meja, ja. Po, ti pse ke shok dhe a iska shoshe? Po, mi unë ta shi shoqërinë e mbajmë. Buri nuk do. Nuk do, nuk do vetë, jo se jeti gjeloze. Ja, unë e kam lënë tri me shoqe. Po, më te jo, se ka krua në. Qa mendimi keti për këta? Ja, kam shoqe. E ka si edhe në vetë. Nuk e kam... A I po deshin e tri, nuk do. Komandantin gjithmonë brigada ka komandantin... Unë jam tip që kam shoqëri, po nuk e kaloj kufirin. E maja ty kush për të majtë.